Gent Lodiana Lala, ministri i mjedisit Lefter Koga, tashmë i arrestuar pas hetimeve të kryera nga SPAK për aferën e inceneratorëve, pret të njihet me masën e sigurisë nga gjykata. SPAK e akuzon Lefter Kokën për korrupsion, shpërdorim detyre dhe pastrim parash në aferën e inceneratorëve. Është Klodiana Lala në lidhje të drejtë për drejtë që do të na njohë me detajet dhe me të rejat nga kjo operacioni SPAK-ut. Klodit, përshëndes. Pas një dyshim arrestimi një zyrtari të lartë e konkretisht ish ministri të mjedisit Lefter Koka, është një rezultat domethënës i SPAK, megjithatë pyetjet vijojnë të ngelen. A ishte hetimi i tradhtuar kjo për faktin sepse dy nga personazhet kryesor, konkretisht Klodian Zoto dhe Stelia Gugalla, nuk u arrestuan, por edhe sepse ky hetim prej ditësh po bënte gjirën e institucioneve. Burimet të News 24 bën me dije se njerëz të afërt me një ish ministër janë konstatuar ditët e fundit në zyrën e biznesmenit Klodian Zoto, i cili është shpallur në kërkim tashmë mbi bazën e një urdhër arresti të firmosur nga SPAK, e pas këtij momenti ai e kyçi këtë zyrë dhe u largua. Duhet theksuar se oficerët e policisë gjyqësore dhe operacionales pranë policisë së shtetit ishin caktuar t'i vëzhgonin të dyshuarit Zoto dhe Gugallia në distancë, nga frika se mos ata tjetërsonin dokumentat dhe provat dhe do të largoheshin, por askush nuk mund ta shpjegoj se si të dy arritën të zhdukeshin pa lënë asnjë gjurmë. Mbrëmjen e kaluar, burime zyrtare të policisë së shtetit bën me dije se kanë ushtruar kontroll në disa ambiente me shpresën për të arrestuar biznesmenin Klodian Zoto dhe Stella Gugallian, por nuk kanë rënë në gjurmët e tyre. Kjo sepse dyshimet janë që të paktën Klodian Zoto gjendet brenda territorit të Shqipërisë. Ndërkohë, nga ana tjetër duhet theksuar se ish ministri i mjedisit Lefter Koka nga radha televizie socialiste për integrim vion të mbahet në qelit e paraburgimit në drejtorinë e policisë së qarkut Tirani. Vetmi që e ka takuar zotin Koka deri më këto momente është avokati i tij Fatmir Braka, i cili nuk ka pranuar të japë prononcim për median, duke deklaruar se gjithçka që ai ka në raport me aferën e inceneratorëve do ta thotë në gjykatë në momentin që zoti Koka ish ministër dhe ish deputet i zgjedhur së fundmi në zgjedhjet parlamentare të 25 prillit në siglën e Partisë Socialiste, do të dalë përpara gjykatës së posaçme për të njohur me masën e sigurisë arrest me burg që ishte caktuar ndaj tij në mungesë. Arrestimi i zotit Koka u bë ditën e djeshme mbi bazën e urdhër arresti të SPAK, ai dyshohet për veprat penale të shpërdorimit të detyrës, korrupsionit dhe pastrimit të parave. Sipas të dhënave të drejtanishme të SPAK, rezulton se zoti Koka ka kryer disa shkelje që kanë të bëjnë me shpalljen dhe me lidhjen e kontratës me inceneratorët dhe konkretisht për inceneratorin e Elbasanit, pra pa patur një shpallje por me procedurë të drejtë për drejtë. Gjithashtu thuhet sipas SPAK se ai ka ignoruar të gjitha dokumentat standarde të Ministrisë së Financeve, dhe ajo çfarë është më rënda në fakt lidhet pikërisht me dyshimet për korrupsion të zotit Koka, sepse sipas prokurorisë së posaçme, në bashkëpunim me Klodian Zoton dhe Stella Gugallian, ai ka arritur të përfitoj një shumë të madhe parasht 3.5 milion euro për mes një skeme të krimit të shoqërive fiktive, dhe konkretisht shoqëria që ka përfituar koncesionin dhe ajo që ka ndërtuar atë, që janë konkretisht me ortak Stella Gugallian dhe Klodian Zoton, kanë lëshuar fatura fiktive dhe parat janë dërguar disa kompanive që si pas SPAK janë përfituese direkte, pra dhe njerëz të lidhur me ish ministrin e mjedisit Lefter Koka. Ndërkohë duhet theksuar se nga ana tjetër, në lidhje me këtë çështje, janë duke u hetuar edhe zyrtarë dhe ish zyrtarë të tjerë të lartë, për të cilët ende nuk ka një vendim final dhe nuk ka një konkluzion nga ana e SPAK. Paralelisht, është edhe një tjetër hetim në prokurorinë e posaçme që lidhet me dy inceneratorët e tjerë, atë të Firit dhe të Tiranës, dhe mendohet që nëse i shkohet deri në fund këtij hetimi, mund të ketë të tjerë emrat politikës që mund të ndëshkohen dhe mund të provojnë shijen e hidhur të prangave. Do të falenderoj për këtë raportim të momentit. Do të kemi përsëri një tjetër raportim bashkë me të patur të reja dhe me të njohur me masën nga seanca që zhvillohet ditën e sotme. Falenderoj.